I mjeri, unë i mjeri. Pse po kjan o zane e malit, thonë ka dek o Rexhep Gali. Ka dek thot o baca Rexhep, e në tokë t'larg e haj medet. Matanë tjetër të Atlantikut, e jo në rraje të malit Shënnikut. Aty ku i lenë të parët e tij në Kelmen e në Gusin. Po kështu kenka bota sot, u bo i be në të madhin Zot, edhe pse prej larg pej venit tij, Rexhep Gali si djalë i ri, e ashtu si e ka pas zanat në demostrata me vikat, e me u prin se si ka hije tonë shqiptarëve prej gjithë krahine. Ashtu si ka hije burrit që e ka zemrën bashkë pej gurit, sikur shqipja në mes flamurit. Zemra e tij tash ka pushue e më thot zana me vajtue. More zanat e Visitorit e ju tjerat malit Tomorrit, e ju orat nga tona malet edhe ti moj ora e Shalës. Ju e dini se vajin e kom lanë, tash sa vjet tri fjalë s'i kom thanë. Po më thot zana e Deçiqit, ma ka dalë ti djali i Nikçit, se amanet ai ta ka pas lanë, e të ka dasht të ka pas jaran. Mik i madh i shpis tuaj, e nuk osht ai burr i huaj. Amanetin e man toka kanë pas thanë në venet tona. Pra merr kalemin ti herë në dorë, shkruaj dy fjalë për këtë malsor. Se nuk osht se s'ke çka shkrue, plot një shekull rrotullue. Ti por për burgje po nise e fole, nuk të mjafton ty një fletore. Në Gjurakovc, në Prishtinë, në Gjilan, nëpër burgje, në atë vend Dardan. Në Goli Otok 6 vjet kalueme, në atë Jugosllavinë e mallkueme. Por nuk mujtën kur qeveria me ja nal jo fjalët e tija. Me ja nal humorin këshillat që janë kenë ndër ma të mirat. I mjeri, unë i mjeri. Po nigjom ti o baca Rexhep, sot po flas unë pak me gazep. Disa fjalë sot unë i kom shkrue, s'po kom kuj me ja lexue. Amanetin po ta baj, e ti thom unë dy tri fjalë. Se ti në Martinaj sot s'je vik, por atje larg në Amerikë. S'po kjaj vetëm por me gusin, hot e gru dhe krejt malësi. Po kjaj sot unë me trjeshjan, me kosovare, me vuthjan. Duhet me pas zemrën si guri, me i thirë vaj këti far burri. Me pas zemrën si maja e malit, me i thirë vaj sot Rexhep Galit. Mos e më zaft mua Shën Gjergji, se duhet me ditë si Patër Gjergji. Si Gjergj Fishta që shumë e ke dash, me t'i lidhun fjalë si ai frat. Pasha buken s'di as ku me nis, disa fjalë me t'i qenis. Atja filloj unë gusin, ku je rrit si vogël e fmi, a për bankat tua shkollore, a për burgje e llogore. A për Kievin e Ukrajines, ku u psove me i gra makines, tu ken piloti i parë me diplomë malsor shqiptar. I mjeri, unë i mjeri. Unë nuk di se çka me fol, se jam njeri i pa shkollë. Ty duhet nga hut për me t'knue, ai çun lajqi se ke meritue. A me ken Azem Shkreli gjallë me t'i shkrue një dy tri fjalë. Se pasha qiell e pasha tokë, me shkrue pes libra nuk dalin boll. Me nejt ton ditën me laps tu shkrue, si Zade Selmani as s'di me t'vajtue. E as ty s'muj me t'u afrue, kur loshujken e ke vajtue. E ke dridh ti krejt Kelmenin, e ke dridh ti përçak venin. Tash baca Rexhep s'po zgjas ma tepër, se për ty duhet një vepër. Duhet shkrue një punë shkencore e në këtë botë që e kalove. Ti more bac paç tokën e letë, pushoft shpirti në ahiret, e gjallëve u dhash Zoti ki vet. I mjeri, unë i mjeri. I mjeri, unë i mjeri.